Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Marshe kufizuese për ushqimet bazë deri në fund të prillit 2023. Me propozim të Ministrisë së Ekonomisë së Maqedonisë së Veriut, qeveria mori vendimin për vazhdimin e afatit të masës për kufizimin e marshit të produkteve ushqimore bazë. Duke patur parasysh se me këtë vendim kufizohet rritja e çmimeve përmes përcaktimit të lartësisë së marshit tregtar që duhet të ndikojë në rritjen e çmimeve me pakisë të produkteve ushqimore bazë, ndërsa gjendja e tregut tregon se çmimet nuk janë të stabilizuara. Nevoja e afatit për aplikim është zgjatur deri në 30 prill 2023, shkroi ministri i Ekonomisë Krishnik Bekteshi. Sipas tij, qeveria ka mundësuar që prodhuesit vendas të produkteve ushqimore bazë që nga 1 dhjetor i këtij viti të përdorin energjinë elektrike të subvencionuar për aq kohë sa zgjat gjendja e krizës. Gabimet në librin e gjuhës shqipe janë skandaloze. Është ky reagimi lëvizjes Besa e Bilal Kasamit lidhur me përmbajtjen e librit të gjuhës shqipe për klasat e 5-ta. Nga kjo parti gabimet i cilësojnë si skandaloze dhe akuzojnë ministrin Jeton Shaqiri nga radhët e BDI-s për politizim të arsimit. Si duket, ministri i arsimit e ka keq kuptuar reformën e arsim. Ai si reformë shë politizimin e skajshëm të arsimit duke filluar nga punësimet e deri tek tekstet shkollore, deklaroi Faruk Avdiu nga lëvizja Besa. Për përmendjen e BDI-s në librin e gjuhës shqipe për klasën e 5 reagoi dhe Alianca për Shqiptarët, po dhe Partia Maqedonas Opozitare vëmërot DPMN. Nga kjo e mërkur, transporti publik në Shkup nuk do të jetë më falas. Rekomandimet dhe masat e ndërmarra për shkak të ndotjes së ajrit në kryeqytetin Maqedonas janë hequr duke bërë të pavlefshëm vendimin për transport publik falas. Ndërmarrja publike për qarkullim në Maqedoninë e Veriut bëri të ditur ndërprerjen e transportit publik falas, vendim ky i cili u mor të shtunën si mas kundër ndotjes së ajrit që sipas mediave maqedonase ishte në nivele alarmante, por ky vendim nuk ka zgjatur më shumë se 2 ditë. Rajoni vendoset barikad në afërsi të Meridares, pala serbe mbyll pikalimin kufitar. Në ditën e 19 nga vendosja e barikadave në veri të Kosovës, pikalimi kufitar në Meridare u mbyll për shkak të vendosjes së barikadave nga pala serbe. Lajmin i njoftoi mbrëmjen e 27 dhjetorit qendrës kombëtare për menaxhim kufitar të Kosovë. Meridaria është një prej pikalimeve kufitare me Serbinë, e cila përdoret në masë të madhe nga diaspora për hyrje dalje nga Kosova. Serbia po injoron NATO-n. Mediat ndërkombëtare thonë se Vučić po mobilizon ushtrinë. Ato i kanë bërë jon zhvillimeve në veri të Kosovës, me shqetësimeve për një konflikt të ri Serbi-Kosovë. Ushtria serbe thotë se është në nivelin e saj më të lartë të gatishmërisë luftarake pas javësh të përshkallëzimit të tensioneve midis dy vendeve, raporton BBC. Ndërkohë që ministri serb i mbrojtjes, Miloš Vučević, vizitoi një bazë ushtarake në Rašk, afër kufirit me Kosovën. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Banesat që janë dhënë pa leje dhe janë dëmtuar si pasojë një fatkeqësie natyrore do të marrin dëshpërblim nga qeveria, mirë po do duhet të plotësohen disa kritere. Në mbledhjen e Këshillit të Ministrave në Shqipëri, u miratuan kushtet që duhet plotësohen. Së pari, banesa duhet të rezultojë në zonën që është shpallur gjendje fatkeqësisë natyrore dhe të jetë në proces legalizimi. Së dyti, pronarët e kësaj ndërtese që dëmtohet nuk duhet të kenë prona të tjera pa leje në emër të tyre. Në rast se kanë dhe dëmtohen të gjitha, atëre përfiton vetëm banesa që në datën e fatkeqësisë natyrore përdorej si vend banimi zakonshëm. Organi përgjegjës për zbatimin e këtij vendimi do të jetë Agjencia Shtetërore e Kadastrës. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.